Miqtë e mi, përshëndetje. Ju përshëndes të gjithë këtu nga aeroporti kombëtar shqiptar, siç është aeroporti Nën Tereza. Sot do të vizitojmë një nga qytetet e mia të preferuar, të cilën e vizitoj për herë të parë, siç është Praga. Do të shohim një video shumë interesante, të cilën do t'ju shpjegoj gjatë këtij udhëtimi, këtij rrugtimi, ku do ta shohim bashkë Pragën në këndvështrimin e videove që realizojmë këtu në kanalin tonë YouTube. Shikim të këndshëm dhe nëse ju pëlqen kjo video, mund të lini një like ose një koment tek sektori i komenteve. Ju mirëpres. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here, hanging on, waiting for your call. Seems like time as a wave passing by, leave a mark in our minds to turn to memories. The river's gonna cry when you're Pasi kam bërë kalimin tek kontrolli fizik dhe më pas kemi bërë pra edhe kalimin tek pasaportat, ku shihet nëse jenë rregull me pasaportën ose me kalimin, me prenotimin e hotelit. Duhet patur parasysh që tek kalimi i kontrollit fizik nuk duhet patur qera metalike me vete ose duhen vendosur tek koshi, sidomos pjesa ku njerëzit shpeshherë ngatërrohen është pjesa e mbajtjes së një rripi, sepse rripi ka përmbajtje metalike dhe gjërat metalike detektohen nga detektori automatik dhe në këtë mënyrë tregon sinjal dhe polici ose personeli që është tek kontrolli fizik mund të ndalojë dhe mund të bëjë një kontroll rutinë të shpejtë dhe pastaj mund të kalosh tek kontrolli i pasaportës. Nëse e vutre, pasi kaluan pasaportat, është një zonë ku ka bare apo gjëra argëtuese, siç e vutre në video ose siç e shohim në këto pamje. Është një zonë e bukur dhe më pas shohim pra gatet, pra portat hyrëse ku me pas udhëtarët ose pasagerët që udhtojnë nga zonat të ndryshme të Europës apo kudo në botë, shkojnë dhe i drejtohen në portave. Në këtë rast, siç jam edhe unë aktualisht ku po pres portën time këtu tek gati numër 7. Pasi të kalojmë gatin, ku do të dorëzojmë përsëri edhe një herë formalisht pasaportën sa për konfirmimin e emrit, mbiemrit ose udhëtimit dhe më pas do të merret bileta, do të përgjysmohet në sakt bileta nga personi që është këtu tek gati, do të vazhdojmë dhe do të hipim në avion. Për pak niset avioni, kështu që më ndiqni në vazhdimsitë të videos. Nga autobusi, tashmë marrim avionin dhe shijojmë udhëtimin tonë për në Pragë. Mirë, pra miqtë e mi, atëherë ja ku erdhëm në Pragë, jam këtu në qendër ku simbol i qendrës është ora e famshme astronomike e Pragës, një orë e shekullit të 15, e cila, me thënë të drejtën, është një orë shumë e veçantë që thith edhe shumë turistë të cilët vinë dhe vizitojnë këtë objekt kaq të njohur të Pragës dhe të historisë së këtij qyteti. Atëherë, disa përshtypje paraprake për vizitën që po bëj këtu në Pragë, dua të them që është një qytet që gëllon nga turistët, pra kudo sheh turist në mënyrë masive, sepse në qytete europiane gjithmonë kam vënë re që ka
numër të tillë turistësh, por këtu në Prag, me thënë të drejtën, ka një numër shumë të lartë të turistëve që vinë dhe vizitojnë këtë qytet. Së pari filloj me diçka pozitive për qytetin, është një qytet që më pëlqen jashtëmase për arkitekturën, pra njihet Praga që është një qytet i cili ka arkitekturën një ndër qytetet më të bukura në Europë mbase edhe në botë. Për mendimin tim personal, Praga. Diçka tjetër që e vlerësoj këtu në Prag është hapësira për këmbësorët, për njerëzit që duan të ecin në rrugicat e Pragës, që ka hapësirë të konsiderueshme për vizitorët, për qytetarët. Tjetër pikë pozitive është që ja ku kemi një moment ku ora tashmë po bie dhe njerëzit shihni se sa shumë njerëz presin këtë çast me telefonat e tyre, me smartphone të tyre, presin momentin që ora të bjerë me këmbanën e saj. Është vështirë që të pozicionon një kënd në të përshtatshëm. Po flas për arsye që të dëgjojmë tingëllimat e orës. No gdzieś tam chyba. No idą tu, idą. Sa duket përfundoi ky rit i cili preferohet shumë nga turistët, nga vizitorët që janë këtu në Prag. Shikoni se sa shumë turist kanë ardhur për të ndjekur këtë moment këtu në Prag. Siç e thash, është një orë e shekullit të 15, e cila është rikonstruktuar, pra është shtuar normalisht një rikonstruksioni. Mirë për vizit e mi, atëherë po thoja që pikat pozitive që po verifikoj me vizitën time këtu në Prag, siç e thash, është infrastruktura, si në urbanizim, pra në pjesën e metrove, undergroundet ose transporti publik, në përgjithësi, është jashtëzakonisht i mirë dhe modern. Pra, dua të them që transporti publik këtu është shumë i avancuar, më ka pëlqyer jashtëmase shumë edhe pasërtia në rrugët e qytetit, por edhe pasërtia pra tek aty ku janë autobuset ose trenat, metrot, trami, pra kemi edhe tramin shumë të zhvilluar këtu në Prag. Pra duke shfaqur edhe këtë video do duhet të gjej edhe pozicionin e përshtatshëm, sepse është shumë e vështirë nga sasia kaq e madhe e njerëzve që janë këtu në rrugët e Pragës. Diçka tjetër pozitive që kam verifikuar këtu është ushqimi. Pra ushqimi i mirë, cilësor, shumë cilësor në restorantet, por edhe shumë i lirë për çmimin që ka konsumimi i një dreke apo një darke këtu në Prag. Duke patur parasysh edhe vizitat e tjera që kam zhvilluar në qytetet e tjera europiane, mund të them që këtu në Prag çmimet janë
më të arsyeshme se kudo tjetër. Ka edhe gjëra tjera pozitive, pra komunikimi në hoteleri është shumë i mirë, paktën për pjesën ku unë jam akomoduar në hotel, shoh që cilësia në hoteleri është shumë e mirë, por edhe komunikimi i stafit aty duket që është shumë pozitiv. Pra është qytet që jeton me turizmi, jeton me turistët, ndaj edhe i ka dhënë prioritet shumë të madh kësaj pjesës së komunikimit, pjesës së hotelerisë dhe pra të infrastrukturës që e përmendëm pak më parë. Tani po hy tek pjesa negative, është që shoh në rrugët e Pragës fatkeqësisht shoh që ka shumë lypsa ose njerëz të droguar, nuk mund të them dot, por njerëz që janë të alkolizuar i shoh shumë në rrugët e Pragës dhe me thënë drejtën më ka habitur se si mund të jetë diçka e tillë dhe mund të lejohet. Si mund të them, sepse është një qytet që gëllon nga turistët dhe diçka e tillë mendoj që është një pikë negative për sa i përket imazhit të këtij qyteti. Pra në rrugët e Pragës i kam hasur jashtë mase shumë, nuk e prisja, me thënë drejtën, mendoja se vetëm Londër ishte diçka e tillë, sepse atje kam parë shumë, për qenë realist, por edhe këtu në Prag, mund të them që fatkeqësisht kam parë shumë të tillë, pra lypsa që lypin nëpër rrugë, ose njerëz të alkolizuar. Pse jo, mund të them që në rrugët e Pragës, ose më së shumti tek Ura, që është një objekt shumë i rëndësishëm i arkitekturës së këtij qyteti dhe historisë së qytetit, mund të them që era e hash është kudo. Nuk po e them saktësisht fjalin, sepse ndoshta mund të ndikoj tek YouTube. Pra, konsumimi është shumë në rrugët e Pragës, fatkeqësisht kudo bie era e tillë. Pra, diçka që nuk më ka pëlqyer se si mund të lejohet diçka e tillë në publik. Nuk e di mbase këtu mund të ketë rregulla liberale për ta lejuar diçka të tillë, por për mua personalisht mendoj se është diçka negative që ndodh. Për gjërat e tjera do të flasim në vazhdimsi, gjithsesi po vazhdoj dhe po eksploroj rrugë të tjera të qytetit, sepse kjo është dita ime e parë që kam ardhur këtu në qytet dhe do të shohim gjëra të tjera dhe do të themi këtu në vazhdimsi nëpërmjet këtij kanali këtu në YouTube. Mirë, pra miqtë e mi, atëherë kam ardhur tek një vend tjetër, një zonë tjetër shumë e bukur këtu në Prag, siç është Charles Bridge. Është një urë mesjetare me harguri, e cila kalon pra lumin Vlatava në Prag. Do të ecim bashkë në këtë urë, e cila është ndërtuar, pra fillimi i ndërtimit të kësaj ure është në vitin 1357 nga mbreti Charles i IV dhe përfundoi pra rreth në fillim të shekullit të 15. Ecim bashkë dhe shohim pamjet sepse shumë turistë vazhdojnë dhe ecin dhe pra është një formë peligrinazhi, si mund të them, këtu në Prag. Çdo turist që vjen pas vizitës së orës që ju shfaqja pak më parë, patjetër që vjen këtu tek ura sepse është një nga objektet shumë të rëndësishme historike këtu në qytetin e Pragës. Masiviteti i turistëve këtu është shumë i madh. Shohim pamjet bashkë edhe kur të kalojmë pra sipër në urë, se sa shumë turistë vinë dhe e vizitojnë këtë urë. Kaq të vjetër për sa i përket historisë dhe antikitetit këtu në Prag.
Ja ku riktheva përsëri në një ditë tjetër këtu nga Praga, nga vizita ime këtu në Prag, dhe sot jam në një park i cili është një park shumë i madh këtu në Prag. Nuk e di se sa distancë kam ecur deri tani dhe po vazhdoj të eci këtu në park, në brendësi të parkut. Ajo që vërej këtu është që çdo gjë është në perfeksion. Pra, shoh një park të kuruar kaq bukur nga ata të cilët e kanë bërë këtë park kaq të mirë, kaq të bukur, kaq të mirë mbajtur. Se di, nuk e di se çfarë të them tjetër, por gjithçka në perfeksion. Shoh shumë njerëz që lëvizin poshtë lart, familjar, njerëzit që vinë me fëmijët e tyre, shumë të tjerë kanë dalë dhe me kafshët shtëpiake që janë në modë këtej, siç janë qenë kudo në Europë apo botë tashmë. Pra, gjithçka i përket perfeksionit këtu, te ky park në Prag. Gjithçka e bukur, gjithçka në sistem. Çfarë më të them tjetër? Vazhdojmë ecim dhe shohim të tjera pamje këtu nga Praga. Një park fantastik, siç e thash, ku po shëtisim sot, këtu në Prag. Nuk e di se sa hektar mund të jetë hapësira këtu në këtë park, por besoj se do të jetë një sipërfaqe e konsiderueshme, sepse kam shumë minuta që eci përgjatë këtij parku dhe ende ky park nuk përfundon. Doja që gjithçka e bukur të ishte edhe në Shqipëri diçka e tillë. Megjithëse kemi në Tiranë parkun e madh të Tiranës, por përsëri nuk gjendet kjo lloj hapësire e konsiderueshme dhe sidomos mirëmbajtja këtu në park. Gjatë vizitës time 3 ditore këtu në Prag, vizitova shumë zona të bukura të qytetit, sidomos u fokusova tek pjesa e arkitekturës, tek zonat që mes shumë të vizitoheshin edhe nga turistët, sepse në momentin e parë që vendosa të vija këtu në Prag, u mundova të futem në internet për të parë vendet më të bukura që vizitohen këtu, duke qenë se ishte eksperienca ime e parë. Nuk është se shkova 100% në ato zonat që kisha planifikuar për të shkuar, por të paktën zonat kryesore arrita që ti vizitoj, sepse mendoj se një udhëtim i tillë do duhet ishte rreth 5 ditë që të mundësha që të vizitoja edhe më shumë zona apo atraksione të tjera turistike shumë të bukura që janë këtu në Prag. Një përshtypje përfundimtare për vizitën time këtu, më pëlqeu pjesa e zonave antike, më pëlqeu arkitektura, më pëlqeu pastërtia e qytetit, megjithëse kishte edhe rrugë apo rrugica që kishte probleme për të shfaqur, pra dukeshin që kishin probleme sidomos me disa persona që i cilësova edhe në një pjesë të videos, që ishin njerëz që flinin rrugëve ose konsumator alkolik apo ishin konsumues të lëndëve të tjera narkotike, duke qenë se pash që disa dyqane i tregtonin këto lëndë fare thjesht dhe ishin me sa duket të licencuara normalisht.
Pra kjo është një pjesë që nuk më pëlqeu, pra konsumimi i lëndëve narkotike ishte sidomos tek zonat kryesore të qytetit ku kishte lëvizje fluks të turistëve, siç ishte ura Charles Bridge, por edhe në qendër të qytetit ku është edhe ora astronomike e Pragës. Megjithatë, pjesa që doja të vlerësoja është ushqimi. Më pëlqeu shumë pjesa e ushqimit dhe për këtë doja të jepja një vlerësim shumë pozitiv ushqimit në Prag. Plus kësaj ishte ushqim cilësor dhe më pëlqeu sepse gjeje pra lokale apo restorante me çmime të arsyeshme. Një drek me 2 persona shkonte rreth nga 40 deri në 60 euro, pra ishte një drek e mirë, një drek që mund të ushqesh, mund të konsumoje një ushqim shumë të mirë, që më la përshtypje dhe për mendimin tim personal një drek e tillë ja vlente. Pra një drek e tillë aq shkon edhe këtu në Shqipëri tashmë, nëse do të shkosh në një restorant disi të mirë, aq shkon. Pra çmimet pak a shumë më duken pothuajse identike me çmimet këtu në Shqipëri, mbase edhe pak më lirë, pse jo. Sa për pjesën e prenotimit tim që kam bërë në hotel, dua të them që në Prag çmimet nuk ishin shumë të lira për hotelin, sepse unë u fokusova në qendër, duke qenë se kisha vetëm 3 ditë vizit, pra ishte një vizit, si mund të them, e shpejt dhe nuk doja që të humbise kohë të merre një hotel larg dhe më pas të lëvizja me sistemin urbanistik, që unë mendoj se në Prag ishte i shkëlqyer, pra kishte një urbanizim perfekt qyteti me autobus shumë të mirë, shumë cilësor, të rinj, pra ishte gjithçka moderne. Po ashtu edhe pjesa e trenave, e undergroundëve, pra sistemet nën tokë ishte në mënyrë perfekte. Për qëndrimin tim 3 ditë, mora një bilet që kushtonte rreth 12 euro mos gaboj, dhe brenda 3 ditëve me atë bilet ti mund të lëvizje në autobus, në tren, pra kudo që kishte sistem urbanistik mund të lëvizje në çdo orë, në çdo moment pa asnjë pagesë shtesë. Pra ishte një bilet që ishte vlefshme për 3 ditë ku gjithçka ishte përfshirë. Ajo që më pëlqeu ishte pjesa e parqeve, që jo kam shfaqur edhe disa prej këtyre pamjeve, sepse jo të gjithë parqet arrita t'i vizitoja, por një prej tyre ju kam shfaqur pamje këtu me videot që ju kam shfaqur në këtë vlog. Pra, parqe pafund, gjithçka në sistem, gjithçka në rregull, pastërtia maksimale. Gjithashtu doja të vlerësoja edhe pjesën e këtyre restoranteve që në disa prej tyre vuare që ishin vendosur, ishte bërë robotike, si mund të them, thjesht mund të merrje porosin, mund ta merrte kamarieri porosin dhe ushqimet të vinte me një transportues robot, dhe kjo më la përshtypje të mirë shumë. Pra më pëlqeu shumë, por jo se ishte gjithkund, pra mund të them se ishte sidomos në qendrat tregtare. Për të gjithë përvojën time këtu në Prag, udhëtimit këtu i jap notën 9 nga 10 maksimale, duke qenë se ishin pra edhe këto pikat e vogla negative, siç i cilësova pak më parë, që ishin këto konsumatorët e alkoolit apo lëndëve narkotike që mund t'i gjije rrugëve, por edhe lypsa. Pash shumë lypsa dhe me thënë drejtën për historinë që ka ky qytet, për arkitekturën që ka, nuk e meritonte një pamje të tillë që mund të shije pra kaq shumë lypsa në rrugët e Pragës. Pra ishte diçka që më la përshtypje, pavarësisht se në një rast pash policia mundoi që ta hiqte një lyps, ai nuk ishte lyps, ai ishte thjesht një person i alkoolizuar që thjesht jetonte duke lypur dhe më pas këto lekë që grumullonte përsëri i konsumonte në alkool apo lëndë të tjera narkotike. Pra ishte diçka që me sa kuptova policia ose bashkia, si mund të them, e kishin shumë të vështirë për ta menaxhuar këtë lloj situate, sepse nuk besoj se ishin të gjithë banorët të Pragës këta, por janë dhe turistë që kanë ardhur dhe kanë ngelur aty dhe nuk kanë rrugë tjetër, pra shfrytëzojnë pra lypjen. Dhe në këtë rast japin imazh jo të mirë qytetit.
ju asugjeroj që të shkoni këtu në Prag, por do të jepja sugjerimi që mos shkoni në momentet e pikut, siç është për shembull muaji qershor, korrik dhe gusht, sepse do të jetë shumë e vështirë për të lëvizur në rrugët e qytetit, duke qenë se në periudhën kur isha unë, ka qenë rreth mesit të prillit, kishte shumë vizitor. Imagjinoni se si mund të jetë pra në periudhën qershor, korrik apo gusht. Pra, ju sugjeroj që të zgjidhni një periudhë që mos ketë shumë fluks, sepse do të jetë e bezdisshme dhe e vështirë për të lëvizur në rrugët e qytetit. Mirë pra miqtë e mi, atëherë ju përshëndes dhe shpresoj që t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe më lini një mendim apo koment këtu tek sektori i komenteve për këtë vlog që ju kam pasqyruar këtu nga Praga, dhe nëse dëshironi video të tjera nga qytetet e tjera europiane, më lini një mendim ose një përshtypje këtu nëse preferoni video të tilla t'ju shfaq eksperiencën time që has në vizitat e mia që kam bërë së fundmi në qytetet europiane. Ju përshëndes dhe kalofshi bukur.